Ja ku kthehemi përsëri në bisedë, shikues të nderuar, jemi me profesor Lukën, po flasim për komunën e Tuzit. Folëm fillim fare për strukturën, tani në çështjen e dytë do të trajtojmë çfarë ka bërë komuna e Tuzit për 6-7 muaj, cilat janë projektet, profesor, që janë të planifikuara dhe që do të zbatojnë të ardhmen. Unë mendoj se komuna ka ecë me hapa të vegjël, me hapa të sigurt, por ka qenë shumë e suksesshme në këtë lëvizje që ka bërë këta muajt e parë. Projektet kanë qenë të shumta, disa janë finalizuar, disa të tjerë janë në proces. Një projekt mallor që është përfunduar në Tuzë kohët e fundit është kopshti i fëmijëve. Në Tuzë nuk ka pas. Aty jashtë parashkollore ka shërbime të tjera për fëmijët e vegjël, është një diçka që nuk ka ekzistuar. Atje që është jashtëzakonisht e rëndësishme. Unë vi nga lamia e pedagogjisë dhe për një zhvillim të mirëfillt të fëmijëve, ato vitet parashkollore janë shumë të rëndësishme dhe mendoj se kjo do të jap fryte në të ardhmen për gjeneratat e ardhshme të Malësisë. Kopshti atje mendoj se trajtohet njëjtë sikur shkollat tjera. Kupton, do me thënë duhet të jetë i hapur për gjithë. Po gjuha e parë, gjuha shqipe aty? Me sigurisht, se shumic janë shqiptarë. Duhet të jetë gjuha. Sikur në shkollën fillore, sikur në gjimnaz, është gjuha dominante, është gjuha shqipe. Reparimi i Ublis së Mileshit, po ashtu ka qenë një projekt shumë atraktiv. E kam pa vetëm në video, në fotografi, se tash këto rrjetet sociale na mundsojnë të shohim çdo gjë brenda minutash që përfundohet në Malësi dhe edhe ajo ka dalë jashtëzakonisht mirë. Janë në zhvillim ndërtime të tjera, ndërtimi i parkut në qendër të Tuzit është në program për të bërë. Kur shkon Kakisha, që shkon për në Tuzë, është ajo pjesa aty krejt në zemër të Tuzit. Po shikojmë qytetin tani. Do ndërtohet shëtitore Vulaj Tuzë, atje afër malit Deqiq. Çfarë vlere ka shëtitoria nga Tuzi deri në Vulaj? Ajo është një aktivitet për qytetarët, për njerëzit që duan të ecë. Malësia ka një klimë jashtëzakonisht të shkëlqyeshme dhe është një vend aty shumë atraktiv për të kaluar kohë, për të ecur, për të dalë në korzo, siç e kemi thënë, në shëtitje. Mendoj se pra ta është edhe një aktivitet shumë atraktiv për Malësinë. Një projekt që është shumë me rëndësi për Malësinë është aty para kishës, rreth rrotullimi tek rruga që shkon për Bozhaj, që shkon për Hot, dhe që shkon për Dushiq, aty do të bëhet një rrotullim, sepse është një vend ku ka patur shumë aksidente në të kaluarën dhe ai problem mendoj se do të zgjidhet. Pra një shërbim të komunitetit. Po, për Malësinë. Shëtitoria nga qendra e kulturës, Gjertë e Gjimnazi. Një projekt shumë i rëndësishëm është rruga Dinosh Cem i Trieshit, që është filluar. Ajo do ta lidh Malësinë edhe me një dogan tjetër në Tamare, në Shqipërinë. Poshtë legjeve të Hotit? Po. Aty do të jetë edhe lidhja me rrugën e Shqipërisë, që edhe Shqipëria ka bërë një rrugë jashtëzakonisht mirë aty, s'dia ke kenë në atë rrugë Leqet e Hotit dhe vazhdon për Kelmend. Ajo do ta lidh Malësinë me pjesën e saj, atje Plavgusin, dhe shumë shpejt mendoj që edhe Kosova do ta bëjë rrugën Deçan Plavgusi, që do të lidhet me krejt këtë rrjet të rrugave të Malësisë. Pra kjo rruga e Cemit do të jetë jashtëzakonisht e rëndësishme për Malësinë dhe do ta bëjë shumë më të lehtë që edhe ne ta shijojmë atë kanionin e Cemit, që është jashtëzakonisht shumë atraktiv. Po ashtu, në këta 7 muaj, komuna ka pas shumë aktivitete, disa manifestime, ditën ndërkombëtare të fëmijëve është shënuar në Malësi, po ashtu dita e komunës, mbjellje e pemëve në disa rajone të Malësisë. Po ashtu komuna është bë antare e komunave të bashkësisë komunave të Malit të Zi, është antarësuar në Unionin e Bashkive Shqiptare në rajon, ka miratua vendosjen e bustit të Gjergj Kastriotit në Trish. Mendoj që po ashtu kanë miratuar edhe vendosjen e bustit të Dexhon Lulit tek shtëpia muze e tij në Bardhaj të Hotit. Po ashtu ka pas takime të shumta me autoritetet shqiptare të Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë,
por edhe me të tjerë, me ambasadat huaja e kështu, vazhdimisht i ndjeki në rrjetet sociale dhe komuna ka qenë jashtëzakonisht aktive. Për 7 muaj mendoj se kanë bërë një punë të shkëlqyeshme që komuna urbane nuk e ka bërë për krejt ato vite që ka kënë në Malsi. Lidhur me muzeumin e Det Xhelulit, a kemi brenda materiale që tregojnë, të sjellin historinë e vërtet të këtij burri të madh shteti, dhe të malsorëve në përgjithësi? E di se busti i Det Xhelulit është vu në shkallë. Janë shtuar disa gjëra në shtëpinë e muzeut të Det Xhelulit dhe aty mendoj se duhet gjithnjë me vazhdua mbledhja e gjërave që e kanë vendin në shtëpinë muzeut të Det Xhelulit, dhe duhet pasurua ai. Se një investim intelektual duhet atje tani. Edhe investim intelektual duhet për të mbledhur në ato. Shqipëri, po, mendoj se në Shqipëri mund të gjenden ato gjëra më tepër se çdo kund tjetër. Kur kam qenë unë në Malsi, kam qenë në Bratil. Po. Përballë me Spinën jeton Martin Tetvukaj. Është një familje aty dhe aty shkon rruga që vete në Bratil. Në Bratil, po. Edhe në atë periudhë unë kam propozuar faktikisht që rruga që shkon deri në Bratil është edhe rrugë automobilistike, edhe këmbësore bashkë, dhe ishte ideja që të bësh rruga deri në Bratil dhe të bësh edhe me drita, sepse aty mund shkojnë shumë njerëz që të vendosin tufë me lule, dhe ambjenti është shumë i mirë aty në Bratil ku është çuar flamuri në vitin 1911. A ka ndonjë projekt të tillë, qoftë në komunë, qoftë nga diaspora? Nuk jam në dieni për ndonjë projekt që ka të bëjë me Bratilën, me të thënë vërtetën, nuk e di, po ka mundësi që mund të jetë diçka që zihet, që përgatitet, po tani për tani nuk më duket se është diçka. Si vlerësoni juve marrëdhëniet e komunës Tuzit me shtetin shqiptar? Sepse kanë dhe lidhje biznesi, doganat e këto, si janë? Thash edhe ma herët se shumica e atyre që sot e administrojnë komunën e Tuzit kanë qenë studentë atje në Shqipëri, në Kosovë, do më tha ata kanë kriju lidhje me Shqipërinë e me Kosovën qysh me kohë dhe ato lidhje me siguri që tash edhe i zgjerojnë edhe ma tepër. Kështu që duhet të jenë marrëdhënie shumë të mira. Po në gjimnaz, kemi ndonjë ndryshim me marrjen e komunës Tuzit nga shqiptarët? Në gjimnaz nuk e di se ka shumë ndryshime, por ka shumë ndryshime në vendet tjera. Për shembull, klubi futbollistik Deçiçi është një klub që ekziston gati 100 vjet. Tani është pronë e malsorëve. Ata veç e kanë ble vëllezërit Dreshaj, dhe ka ndryshuar struktura në klub, ka ndryshuar rrëndësisht. Ma parë aty s'kan patur vend malsor, 1-2 maksimumi kanë mund të luajë, tash janë pothuaj shumica janë malsor, flitet shqip, do më tha në çdo sferë për 7 muaj Malsia ka ndryshuar. Malsia frymon shqip, jeton shqip tani. Në fushën e investimeve, a kemi ndonjë lajm? Malsia ka disa biznese aty që mendoj që mund t'i sjellin asaj resurse financiare të dukshme, por këtu duhet shumë të përdoret ajo forca intelektuale e avokatëve të Malsisë. Mendoj që afrimi i Anton Lulxhuraj në komunë do të ndihmojnë shumë, sa është një djalë trim dhe është shqiptari i përbetuar. Edhe avokatën tjerë, të bezbashku me të, duhet të fitojnë atë luftën me Podgoricën në tavolinë. Sepse Malsia, toka e Malsisë, është kryesisht e mbushur me vinjardat e 13 korrikut, që mendoj që është njëra ndër bizneset më të mëdha në Maltezi. Deponia, aty ku hedhen mbeturinat, djegën mbeturinat, po ashtu është brenda Malsisë, këto doganat, edhe bizneset tjera, mendoj që duhet... Po, dhe u zi, a do t'i kthehet komunës Tuzit? Po, është brenda kufive të komunës Tuzit, megjithse kufit nuk duket që janë definu krejtësisht, po gjithnjë është punë në zhvillim, punë në proces. Aty duhet këta avokatë shqiptar të jenë shumë diligjent, shumë të fortë që të marrin maksimumin. Me se jetojnë malsorët, cilat kanë ato burimet e tarëve kryesore që mbajnë familjet e tyre? Malsia është
si që thonë në Amerikë, bread basket i Malit të Zi. Është vendi ku prodhohet ma shumë ushqime se askund tjetër në zonën e Malësisë, në fushën e Malësisë. Prodhimet bujqësore janë shumë të rëndësishme për atë vend aty, dhe mendoj që komuna duhet gjithsesi të gjejë mënyrën që këto produkte, këto pemë, perime që rriten në Malësi, të gjejnë vend edhe në tregje tjera, jo vetëm në Malëzi, se malazezët po thuaj paguajnë asgjë për djersën, për punën që malësorët bajnë. Ashtu që një talent duhet me shkri komuna ma së shumti në këtë drejtim, që me ju sjell njerëzve të Malësisë, bujqëve të Malësisë, punëtorëve të Malësisë, të ardhura ma të dukshme se sa kanë patur deri tani. E diti që ka shumë punëtorë refugjat që vijnë nga Shqipëria punojnë në Malësi? Po, ka. Ka edhe që vinë edhe nga Serbia për që punojnë në plantazhin 13 Korriku. Ka edhe prej vende tjera që vinë, po. Kjo tregon se ka nivel të jetesë të lartë? Po, ka diçka, ka nivel më të lartë se sa Kojshit aty, po nuk ka Mali i Zi ka çmime evropiane, po rroga Ballkanit. Shikues nderuar, kalojmë publicitet dhe shikojmë pas pak.